dy vajzë janë zhdukur nga durrës si një javë më parë. Ma në fshatje Piraci, nëna vajzëve të regon se si dorele 20 vjeqe dhe si do 17 vjeqe janë nërguar dhe herë të tjera, por janë këthyrë në banes disa ditë më vonë. Ta nuk ka si lejmë për i vajzëve të saj, dhe nëna vajzave, me origin nga burreli dhe banim në skajnë më periferik të ishkenetës, i është drejtuar policisë për të ndimuar për gjetin e tyre. Si nëna i drujët faktit, se vajzat mund të përfundojnë në rrugë dhununa apo në rjetin e drogës të prostitucionit. Gryja të regon sa jo dhe bashkërët i saj ka nërë nga zonë të thellat të burrerit 15 vite më parë. Në familje gjash antarëshe, vetëm bashkërët i punon si vërmijës, nërsa djali me imandhe i familjës i është drejtuar e ekonomik në Fransë, ku ka qëndruar për gati një vit, por është thyrë sa për kam suar lërgimin e motrëve. Që të dilë, janë lërgu dhe nuk e di. Njëra është një, kam për një titra për 17. Të kanë bërë të mes të filloren dhe e modja ka bërë nga po gjimnazin. Uh -huh. Dhe përpichit është fotin që këtë lartë kjo, uh -huh. për akademi në indi. Më të e pi rrasi thotë se ka frikë për fatin e a, a, si të bijave. Në zisë të duhet, atë frikë unë se, për mësë... Po mos janë në efektin e drogës, në efektin e... Se dhe burim, pinë, pinë, raki, alkohol. Familja nuk ka përfituar asnjë ndihmë ekonomike apo sociale. Varfuria këtu është ulur këm kryq. Në banesën e tyre fëmijëve nuk janë ofruar ushqerat më minimale. Madje banesa është edhe pa portë.